Fakulteti Ekonomik, ndër të tjera ofron edhe degën e marketingut. Marketingu si profesion mundëson punësimin e sigurt për shkak të kërkesës të madhe në treg. Studentët e suksesshëm në këtë degë, si Dea Krasniqi dhe Alban Kastrati, na treguan për rrugtimin e tyre gjatë studimeve dhe se çfarë i dallon ata si studentë të dhjetëshëve. Po mendoj që si të gjithë studentët e tjerë është shumë e rëndësi për kushtime i madh, edhe mos dorëzimi pa marrë parasysh se kanë ndoshta ndaj lëndë që mund me pas ngjecje, po mos dorëzimi edhe në një mënyrë gara me vetveten që mos mund dal kur edhe aty natën me marr me kthim pozitivitet, edhe çka ja domethënë të ban mos më dorëzu. Tregom sa kohë kalon duke mësu, sa ja përkushton fakultetit? Munduhem dhe më thonë që me fillimit vitit, mës me ilan gjëna dhe më thonë më mbledh, munduhna që për se cilin ligjera dhe më thonë pas përfundimit ditës, normal me ja kështu një orë, dhe orë vetës, edhe pas taj me këshyrë më thonë me bërë një farë reprisin, një farë përmledhe të landve, edhe kështu që po besaj në ditë një orë, dhe orë, varsisht edhe pej orës ligjeratave kështu. Kure ki kuptu që ki dasht me arë në ekonomik? Mundësia është shumë e mirë në drejtimin tonë, për arsye që viti i parë ka një farë mënyrë lëndë e përbashkëta të secilit drejtim, që jam mundësën se cili student që në vitin e parë edhe nëse nuk i ka pëlqyer drejtimi që ka hi, ka mundësi dhe më tha mu transferu me një drejtim tjetër, që e në mundësën ki studentëve ja e një mundësi shumë të mirë që me gjithë vetën. Dhe kjo dhe më thonë, kur kumë hi në vitë parë në ekonomi, kumë zgjithë përtimin e marketingut e pas për arsysh nevojnë e tregut, dhe pasaj, pas përfundimit vitit parë, e pas që kjo për më pëlqen shumë, se ka pas më thonë edhe landë kontabilitetit dhe landë tjera, po e pas që në zemën për më flenë marketingut. A i konsideron vetër ma kreative, se kjo është një farë anë ekonomisë që është pak ma kreative, ndokët? Po pësaj që po, për arsye që nuk jam gjithmonë e vendas vetëm marketing, të e pas për arsye që kreativiteti nuk ka të bajtë, më thamë vetëm me dizajnë dhe me ngjyra, jam person që nuk mojë më fokusu vetëm me një sen, kam qëtë për shambull edhe qepjen edhe dizajnën e robave, edhe kur e shëtë që dhe më thonë kreativiteti mundet mu shprej mënyra ndryshme, për këtë arsye edhe kom pa që marketing është seni kryesor për mu. Dea tregoj se fatmirësisht gjithnjë ka pas mbështetjen e familjes. Me anë të ndihmesës nga prindrit, motra dhe vllau, si financiare ashtu edhe emocionale, kanë mbriti ketë të gjitha dhjetëshe. Ajo gjithashtu na shpjegoj edhe me detajsh se si organizan ditën si një studente e sukseshme. Me një farmire detajesh me kalëzu, ligjërata dhe kemi ndikon gjithmonë para dite, edhe kemi duma mjaftu shumë pauzat që edhe me pas një kohë të lirë, edhe me kalu kohë shumë me kolegë dhe me shoqëni përgjithësi. Edhe ajo ta mundësën që edhe komplet dhe duma ditën me kalu me një ambient shumë të mirë, edhe pas me pas kohë të lirë edhe për vetën tonë, me familjen tonë edhe gjithë tjera. Gjatë studimeve në degën e marketingu, da këni pas për shambu ndo një garë që këni marë pjesë, apo ndo një iniciativë për shambu për juve, a ju kanë qfaqë për me arrit ju dhe qëtë, për me arrit suksesin që këni? Është një mundësi shumë e mirë në fakultetin tonë, për arsye se qendra për karierë për student në mundësën me njëftimin dhe më thonë në e-mail për si cilin garë dhe si cilin trejtë që është dhe më thonë tregun e punës, për si cilin trajnim. Sa kam qenë studentit dhe më thonë që 2 vjetë kom pas mundësi me shku në trajnime ndryshme, edhe kjo më ka mundësu me një farë mënyre edhe zhvillimin e alësive të buta dhe të forta, me një farë mënyre me të përgadit praktikisht për tregun e punës, dhe më thonë ka pas gjithmonë oferta, është barë vetëm të tisa ka qenë interesu. Edhe qka e ki ndërmend me bo masi që të krymë fakultetin? Po shpresoj shumë që me vazhdu masterin edhe pasaj e doktoraturën, për arsye që drejtimi i marketingut më pëlqen shumë. Në vazhdimësi edhe në masterin doktoraturë gjithmonë pretendoj me gjetë punë lidhje me marketingun, ku mojme shprej lirshëm kreativitetin tem edhe me prezentu më të pirën që mojme bo. A dhe me vazhdu këtu, arë dikat jashtë vendit? Kam qefë gjithmonë në Kosovë, du shumë venin temë dhe kam qefë gjithmonë për venin temë me dhe maksimumin temë. Po ta shqitës nuk i dije, nështë edhe nivelli arsimit të kontitër mund të me qenë ma e mirë ose ofira për punë me që ma të mira, po shpirt në shkësha pas qefë gjithmonë Kosovë. Studenti Alban Kastrati, ndërsa e kishte rrugtimin më ndryshe nga Dea, po ashtu kam britë jetë studenti suksesshëm. E pyetëm se çfarë bën atë më ndryshe nga studentët e tjerë. Po besoj kish mujt me qenë ma shumë edhe pjesa praktike, se
pa komunist këto gjanëve marketingit komunist me i praktiku parë në fakultet. Po besoj që aje ma ka jep një shtytje të madhe për mi kap sendet shumë a lejtë. Dinëse është pak më ndryshë kur diki praktikisht, edhe është pak më ndryshë kur i mësëm bisë teori, në praktik e mandej nuk e ki zbatimin e duhur në to. Qysh organizan kohën masi mirë është me marketing edhe jashtë të fakultetit, qysh organizan për shambull kohën për me mësu, kohën për me punu? Jo mundu mja bo vetit një farë orari, që ta shbun e ku marrë një fletë, kështu, edhe i kom logarit orët më spori, sa e kom ditë javës, se vikendin e kom lunë, se e kom edhe një angazhim tjetër, e vikendin e kom lunë për qatë angazhim, e ta shë kom da pejt të honës dhe i të premten. Edhe ja kom caktu vetit orari, dhe më thonë e kom logarit si orë që mujmë i shfrydzu, është pi orës 8 dhe në orën 8 mramje. Edhe ta shë pi qasajna e kom logarit, e kom marrë orarin e ligjeratave, e kom logarit sakin e ligjerata, tash e kom da qatë pjesë, e kom minusu që mo nuk është për mu. Mandej, i kom da 25 orë për punë, që është tamën është për mu, edhe e kom da një orë në ditë për mësim. Dhe më thëmë 25 orë një avë është për punë, 5 e kom da për mësim, po besoj është tamën se kur të bënd mësimin gradualisht, po është pak më ndryshë se kur të vjen përsham me prit provimin, edhe që bukë me mësu, aja s'po është edhe funksionale edhe s'po jesin, që me mësu zdo ditë ka pak, po është pak më mirë. Po mësimi që ke një orë, nuk dhe me thonë që e këmë da vishë për fakultet, këta është shrydzoje për sendet tjera. Se ta është neve në marketing, krejtë sendet, fatkeqësisht nuk në mësu në fakultet. Abdim përshamë, neve në abim me mësu programe design, në abim me mësu programe që është me funksionu marketing digital, e këto, e ta është neve këto, po në duhet me mësu jashtë. E ta është në qatë një orë e këmë da, përshamë, një ditë mësoj Photoshop, kushtimisht, një ditë mësoj fakultet, një ditë tjetër mësoj diçka marketing shtu ma gjënë, një ditë mësoj diçka ndështa për cilë e konsumatorëve. A din, shkoj t'i kombinu ka pak për më kompletu, po dhe për më kompletu. Ok, din që për marketing është nevoja edhe kreativiteti, prej nga e merë të inspirimin? Po tash, po kena shumë opcione, puna interneti, po ka aplikacionet ndryshme, për shumë, po mundesh me kësyr në Pinterest, në Behance, avlin, po ka shumë opcione për neve me kësyr, po kryesisht mbarët për çka, avlin, për çka mbyjmë. Për shembull, nëse mbyjmë për një kompani që është me produkte, me ushqime, atëherë hy lypi centri për ushqime, e kësyri paka shumë konkurencen kryesisht jashtë, avlin, se tash këtu në Kosovë vrejet, avlin, me punë, po tash jashtë e gjendi çka e mere fështot për Kosovë, ndrejsh pak ma mirë, e bën një farë vjedhje, me thunë kështë, se jo kopim. Pasi që Albani është marrë me marketing edhe para studimeve, na interesoj se kur e ka kuptuar se ishte i prirë për këtë lami. Jem konë të punu një kompani, këvë dhe tash punoj, është taj suic, është me doa këllore, po përse e dini, edhe aty këmë pa fillu, më ndimu ekipës marketingit për me bo foto, story, në Instagram e këto, edhe kapanit me më shfaqa e dëshira për më marrë me qëtë punë. Po, më ndej, kërë e më hi fakultet e këmë marrë veshë, nuk ka marketingi veç storje e pëstime, vetëm ka shumë më fill. Më ka rënë punë për para në shitje, në marketing përfshihet shitja, përfshihet që ajo për promocioni, domethënë çdo send i pitchtën e përfshihet në shitje në marketing. E që ajo më ka bu, e kum pa që pak a shumë më ka dog vetë ai prim për çet punë. Edhe jo më kon shumë i lumtur që e marrta, vetëm. Dhe ki gjet vetëm. Jo, po, normalisht po. E tregon çfarë plane ki masi që të përfundon fakultetin? Kështu, për posë që punojmë në qatë kompanin, e kemi fillu edhe një kompani marketingut me një kolege këtu në fakultet, edhe aty jemi të punu, kooperojmë, kena të klienta, do këtu pak jashtë, edhe po besoj që mbasi të përfundojmë fakultetin, do të më fokusu atje shumë, full, për më ndaj. Dhe më thonë, këtë fokusin që a kena pasë të, do të me gjujtë andejna edhe me vazhdo rrugën dhe e rekut mundën. Duket se për një suksesit të këtyre dy studentve, së pari duhet disiplinë dhe ndarja e kohës gjatë çdo dite për mësim. Një kontinuitet i të mësuarit dhe balansit për gjërat e tjera. Ju dëshirojmë suksese në të ardhmen.